Në vend të rreth 1000 persona me aftësi të kufizuar ka nevojë për këto karroca. Organizata për solidaritet rinor në bazë të një projekti ka vendosur që me anë të vullnetarëve në të gjithë vendin të mbledhin këto kapak plastik. Në fakt për një karrocë duhen 250 kg kapak plastik. Më pas ato dërgohen për riciklim dhe me parat blihen këto karroca. Që nga muaj mars deri më tani 250 vullnetarë në 12 qytete të vendit kanë grumbulluar tapa plastike dhe me to kanë bler dy karrige me rrota, ku njëri prej përfituesve është nga Elbasani. Dernard Kasniqi, drejtuesi I organizatës për solidaritet rinor dhe Mimi Barushi, koordinator I projektit, tha se mbledhja e këtyre tapave plastike nuk ka qenë thjesht, por për to është punuar intensivisht. Ata shpjegojnë se pasi mblidhen tapat, I jepen një firmë ricikluese dhe me paratë kjo organizatë investon në blerjen e këtyre karrigeve. Dy benefite të cilat përfitohen prej këtij projekti, benefiti I parë është benefiti mjedisor, pasi duke I mbledhur kapakët plastik automatikisht ruhet mjedisi dhe benefiti I dytë është nëpërmjet riciklimit dhe nëpërmjet marrjes së vlerës së këtyre kapakëve, pasi këto rifuta në funksionim të njerëzve, pajisim personat me aftësi të kufizuara me karroca me rrota, të cilat I riaktivizojnë në jetën e përditshme. Që nga marsi deri tani ne krijuam mundësinë nëpërmjet grumbullimeve të një pasnjëshme të jemi në 12 qytete të Shqipërisë, të kemi më shumë se 250 vullnetar aktiv, rrjedhimi është 12 koordinator të secilit nga qytetet. Dhe na u desh vetëm 3 muaj për dy karrocat e para. Pritshmërit për 6 muajt e tjerë janë 50 karroca sepse numri I vullnetarëve është shtuar dhe numri I interesuarve dhe të ndërgjegjësuarve për projektin është shtuar. 50 karrige të tilla pritet të shtohen kësaj nisme, po ashtu edhe një numër I konsiderueshëm vullnetarësh në të gjithë vendin. Nëse këto tapa plastike nga ne mund të jenë konsideruar si të parëndësishme, për këta vullnetar është kthyer në një mision për të shërbyer personave me aftësi të kufizuar. E nëse do të flitej për cilësinë, koordinatorët thanë se një karrige ka një garanci prej 20 viteve, ndërsa përveç se të shërbejnë personave me aftësi të kufizuara, mbledhja e këtyre plastikeve ka efekt edhe në mjedis, në reduktimin e ndotjes.